Me këtë pushtë. O, Bob, kesh në ora me këm vla agimit. Po që hejtë të thonë, Bir? Apo më në dinë që hejtë të thonë, apo vesh të me nuk janë të jumë një mirë? Allah, Bob, për di fërët mirë. Agimin vatë se nga vde, e vrojta. Po qyrë për të mujtë me boktohen me vro njerin. Për të di, sapse ti ka prejnë mala, jenë menë ti. Allah, më, Bob, nuk u janë një të redisa. Kesh në ora, pishko në gimi, e ra vetlija që në fështu i mejgjet. Pishko të lu gurin. I thasht le gurin me në vetë nëse prek mo. E mor gurin mu matë dhe këmë vro me ta. Shpirë ty me dojnë me ka pru, s'po të aqore. Pa më mëre kitë pushë, mëre bje se nuk është dashë më gutë. A pishe që në pas ke morë në qofë. Ne shpirëm, në ke mu ju. Më dhe ku buku gjo, mi që këmë bëjt ty u kënë temë. Ku janë besimi i agimit? A i ke po heqë o vjerë? Allo e bo besimin e po shkaj ora, fëtë për është agimin se këm po. Jem bo marak bre vjerë, u vanun shumë. Hajte bo pëse kësaj dhe dikon janë, nuk kanë ku shkujnë. Që bo besimi po vjetë nga? Që anë nani o bo bre? Që bo bre vjerë? Po agimi o bo. Qka agimi? Po avnija për kësh vro agimi bre bo bre. Po qka jetë u funë e vjerë, a jetë e ditë? Lo pu valohi o bo. Ora s'kesh të ecë, e niva i krisë më ka ora të në shkuva, avnija i shkon të largu me pushë në durë, e vëlloj i shkoj vëron të guri mejgjës. Mo bre, haj me detë që na pas ka ndurë, esni bre birë shpetë, nani! Po që a kjo djali jetë? O vlo, shtashtë të ke heqë mirë? Mirë jam, po se jam të punë për gra. Që i shmëri nuk jam të punë për gra, në amë stane nuk për kalzëna? Ja që për të kalzëj, mëse po marat me ditë. Dojla në ora, a gimi jam disi shko të me lu gurë të meqës. Bile mu matë me guri, më vra. E zita që a mi bo, u klejva në shpe mu rapushken, edhe dule Evrova, në vene ku vlo. Ku që pas ke bo? E di baba jetë këtë punë? Baba e din, se më po të e pshej pushken, e ma bërë e pshej fjaj. Po e di që ke bo, e di që mundi të dhaj me dojnë me të vro. E di vërët mirë bile, a thë mi bët duk në, ma mi bët dojnë me vro, e le të mvrojnë, kur dujnë, se ma morë njësën atë, më vilu gurë të mejgjës. Po tash qysh do me mbroj të kënë tane? Ava i lenon, lem rahat. Këtu pun i fulli me bobëm, se nuk jam pun për grok të, për du lane. Po ku përshka në djoli jem? Po dalë që së përni mo këtë lofe. A mëri që kem, që në pas ka bo këtë djoli, në pas kam shildiren në shpis. Oj nom, e që ka bo tash me vlohën? Po e prisëm bobën tonë, e të këshujem që apë në thotë. Ku e pas ka që zuti, me dollë e me vra agimin. E moj bi, kanë thonë gjithë mund kadire është të msheft. Ta zhva për tut në përvlonë, mos për i bëva kina i sen. Ma ka në zemë me ditë sotit. Po që pas ka gjo marën bre se me po djolin. Dvram në ora.
Dohet me ik bre sherët megjes. Po nuk kanë thonë bre bëti hova se megja është ula e dreqit. Haj me det. Lop, mu përshkeve në zirë hakin e vlaut. E ju më rrëqen e vlaut të shpia. Po shuj bre bire. Ska jetu e full më së gët. Po pa ju thonë unës. Kur gjëmë bëzboni? A gjem bre. Po qysh mërë pop. Kina ka vrau vlaun e ti po thu më së po kur gjo. Po besim. Bëll më së falë kur gjo. Se gjithë mund t'ja ke mojt krahu në agimit. Pa thua baba, nuk ba me bo kur gjam. Po birë, mire ka agroni. Quti besim shka në përkaton e bënza. E ti agran, shka të shpia me rëkirë me koli, hajte shpejt, o në po të presit. Po babë, e shka besimin e ta me rëkirë me koli, o në po shkena përkaton po bajzon se mos po bakën e sa në kryen vejti. Mire ki që tu. Hajt që ka ti në katon bënë zonë, e ti besim që ka me rëkirën me koli. Kryu, bo, rritë me qitu. Hajt bre birë. A, gjem birë bre. Po qysh bre birë me bo këta. Po të ka thonë baba gjithë bre birë që të banë kështu. Po të kom rritë jetem bre birë. Ma thove zemrën, ma përvlove me sudën. A, djali jem bre. O, gjem. Po, Bob. Po, s'o me ne kam shejnë kështë. Qështë është ti, kurse nga Bobën tanë. E qove e shekrin punë pa e ditë Boba. U qove e vrave e gimin e hamdis pa të bëhë kur gjonë. Ta është trusë rrështë të mësë një të zoni. O, Bob. Po, rrimë mësë s'po kam qabaj. Vesh dije edhe hamdija e din, që djohet ti ju kom faj. Që, hamdija e din. Pa të ja ke vro djohlin ma të mire në ku. Hamdija nuk i kom e në krytash. E ta shtuti, je e ka dit, ka pos faj kjo, je s'ka pos faj aj. A dhe, Bob, që shbëthu ti nga Bob se punge, që shme e lidh kryt? U bota shaj, nuk shbohet. Po ka darë bjerë, se veseli më ka thosë si të kryet e ponja e agimit komorë dhe i të na. Qysh, basi veseli të na, që ka me lipa i të ashtë ti? Veseli mirët me kësisanësh, e me domarisa, e di këto punë. Edhe duhet me shku dhe i të hamdia, e nështa në jërë në i ditë besë. Isha ulla, djenë ma shpetru basi veseli, se hitë së më rrje në vrana të më shejtë. A më në birë, u qove vrave njerin, e tash këshyrë me dollë, pa ta falë, a pa të dobesë. Po ty i bëbo, nuk po vrjenë shejtë, e nësë ku posore, e që shohëlla vjena shpejtë batë se vesel, e nga kryu këtë fërpune. Veselin që shënë gjëhën, është njeri që e monë fjallën. Edhe kom më orë kësme. Isholla, Bob, isholla. O, vlo, mire ka boba. Mos dhe njerë për shpis para në babes. Onde, a dhe me hëna ditë bes azemit. Ma kanë vrat djallin ma të mirë të ri. Zemrën ma ka shkërmu. E kom rritë jetim. E për qëfar besë e jetu e folio vesel. Amde, jetë pak vetën. Se kur gjë nuk fitojmë, tëse vazhdojmë me derë gjakshte. Je vrat për tukë, po në lidit. Kretë të okena me hi. Ho, ma kanë vrat djallin për kur gjë senë. E metë kry ty, bëni kam. Këtë fjallë nuk kanë hje ty, amde. Se bëllë të në vrashka u për dit,
E ma mire mu nalë një herë për gjithmonë të. Nuk mojmë një lopë besë asë një ditë, për pa full me djemë. Nuk po mojmë i botë dy djemë një fjallë. Me në mirë se qa përbanë? Ditën e mirë a veselë. Ditën e mirë. Po djemë, veselje më tha, ata në mjallon e ditë besë a zëjmit. Qa pja mërmenja juve? Po qëfar besë më rëbom? Pa i maru qyla ka vla vlaun, o valoj, ku të shopa ta vrase lja? Po që jetë e folë e birë? Mo zga bëni me vo sen as njoni, a mur të veshe e thash? Po që jush më rëbom mëre? Pa i që më rëvlaun më në vrojti mëre? E na me nejtu si kur s'ka bom aki kur gjoha? O besim, o shka dhe më mdojnë punë me ty? Si mërë të më nbu fjolën të e me hiqka për të thamë? Vallaj në gjallë, pa e nxjerr hakun e vllaut kur stalo. O vllo, nuk ban me bosa në kryen vejti. Po bob, edhe na vrojti vllaut tash na muçu me afola. Agran, a do ti bre bir të më bosi besimja? Jo si besime bob, po ka pos u tjera mos me vro, avnia vllaut. E kshu mora të fargure kshu ty në vend vejtin ku ke. Se tonë dina më gjat ku janë. O bre bir se ata janë 3. E ju kanë nxjerr gjallë ku shpejt. Hesht nuk e dim se qysh orë puna dhe të vrasja. Po qa po thu me bo, po? Ski qka me bo? Që me vrasja dhe kryet ka parfume? Pa, që je ka të më më tranua, që je ka të më valo asë një men kry. Rë pre birë më svalj, vetë nga që ato unë. Ani, boba, në rëj një ose pa dalën e dhe jashtë. Agran, nga pre birë, do të me nejtë gati besimit, e me smilon me bo kur gjë. Se bo, bra, bo. Nuk ma balë më, nuk më i përballaj këtë senë, balë u bo kjo. U kryo, Bob, kam i nejtë gati. E maravni, maravni. Ti mu që me vro vlohën tem. E mu silë në përkatun. E ju e që besa. Valoj kur nuk e lo pa nëzirë hapën në vlohën. Bob, ke kriz më birë. Bob, gjëjten. Sigur t'jem të vasë t'hamdi. Pa, atë këmë thomë, s'me do ljash në jemi shpio birë. Po, bre, Bob, në bërë temin jam. Në bërë tonin. Hajde, hinë mrena në herë, hecë. Hajde, hajde, po him. Qa u gotë njëre? Oj, di gru, dikush ka gjundre tim të borë të unë. Dje dhe bob dikush për djem të abdis, s'ka për shtjitej. Ka ndosh për vro mu. A je mirë, djarë jem? Së mirë, a mirë, mësë bëmara. Pa vla, më zi për rapi shpije, qa t'ka nevoj t'alë o një kuj punë. Jo, ka vëllë të se s'ki nevoj me doti. Unë s'kam ku i kibe shpijës teme për e burë temë. Po leje për më abejti. Po bob, ku e përshetve qatë pushtja, më kanë zemë. Po qka është të dy pushtë këta është tybre? Qyre më që o të dy, më më gjuna bërë shpijës të kunja të teket.
Gjo ma pushke, kushtu ma përdet e gorë dhe deku ka me la. Rëni Hermana, se këtu punë dali kry vetune. Qysh do me dojtë me në te, qysh do me kry? O birë, nuk ban më ngutë. Dojtë me pritin edhe pak. Qysh me bobë, zba më ngutë, në du të me pritë. Të më gjuh gjinja me bërë temin, a më gjuh mu për bajka. Sabër, bre birë, sabër. Se rregullohet edhe kjo punë, me që dojtë me pojtë dorushën pak. Shola. Po e po, kom e besim jo birë. Valoj, bab, që të mrena si kenëm, u që du ljasht, më nuk e posh. I shala në kushku, në ikon me bo në isen, pa na vetë neve. Nuk besej, bab, si u shku pa më kalëzu mu. O, nuk i dijet ati në heqë bre birë, po që u shko këqyr, a më pushka në vend që atë kojlom gjithë. Po, bab, me nera më shkaj. Edhe që në këtë dashtë më qitë kry besimi heq. Dohet me bo diçka e me lidh kry dyqyrë kësoj pune. Po mire pat veseli që tha, me e lidh kry të sa ma shpejt dyqyrë. Bob, hajde birë. Pushkën e kishë morë besimi se nuk kishë atë ku e këna lorë gjithë. Po e valohi bre birë edhe ma morë menja. Ku ka mujtë me shkuaj me atë pushkë? Heq nuk e di. Qëtar gjenë e vesëm, po nuk ma mërë mene që ka mujtë me bona i senaj. Sa zemi u mshelë mrena nuk del jashtë, pa edho besë naj nuk del kur qysh. Po, po, për vërtejtështë. Qërë e besimi, po vje me pushë në dorë. Po, ka keme kishë pushë ka birë, që ke bome ta? Kështë e shpia zemit. Të shpia zemit? Bashë të shpia zemit. I shkab njëja në bërë, e gjujta me bërë, për së rëki plume. Po qysh, mërë birë me shku me gjuj njëja në bërë të shpiz dhe vetë. Su me interesanë mu, bo, mund të ku më kalëzu, këtë të nëzaka me bërë. O, birë, shqiptari korë se ka pasa detë me vërë njëja në bërë të shpiz. Kjo likështi e ma që paske po ti, e në paske morë ftyre në birë. Ty mërë vlo, sa të talon, fjolla, asë e babës pas e jamja. Pëlloj vlo, zdi, ndoket bëq mu ka dhim vlo. O, birë, ama kitë pushkë. E më zgaba me bo kur që më kryen veti, pa na vetë neve. E hajtë ta shpe qafën. Nuk o të ka dhe më nalë mërë edhe kjo? Së po ti që ka baj me ta mërë varë. Allah e bo së përdi, në halë të madhë jena. Bala ke mërzina tonë, bala ke problemet në tonë. Ta shë edhe kjo kryen veti, pa në nëzirë problem. Hajtë bo përhi menat që të pak, pushe dhe ti. Për qatë punë, se ja kam lënë fjallën, edhe heqë s'po besej që ka me ja falë Hamdia Gjokën. Amore dhe Sebi, valohet nuk kjerë gjo më rëndë se me gjudi kosh në bërshvis. Vazen, Vjollit, u dole ka vrollën Djollit tina 5 dit të heq. Dhe Djollit tina u arë ka gjunë 5 dit Hamdia. U bëti vesel, në ashtë Hamdia nuk e ka dit, veç Djollit ti ke të vrollë, për të pak i ka.
Pa, nuk mujte me morë në i ditë besë e hamdia. Unë i thash, jepe besë në i ditë, po më tha, nuk mujmë pa fojnë me djenë një herë. A mërë veseli, valohë e unë e për që të farë punë e kur qësë këndit, që djoni jam që vëtë e vre djoni në hamdisë. Po ishin zë 8 në ora, e djoni hamdisë ishko të ilu gurë të meqa. E këtë djoni jemi dhe të qka jetu i bokshtë, a i motë të mirom në i guri, këta të rritë nuk po të rojnë, në vesel. A zemë, në po të arim të arim të thëmdisë, i ka shku djoni matë mirë në kur. Mëlla mërë vesel, e di që bëllë rane kohë dhe hamdia. Po, duhet të qysh me e li dhe krytë kësaj harpune. E hamdisën i përgjigjë na qysh të taj. Valla mora zemë, ka më mundu me mishë me shpirt, me ndesh këtë farë pune, më s'ko dherë gjak mua. O, ishalla të kthej me të mija këtë punë veselë. Ishalla të në zote, pajtojnë e dy familit, e ma te për nuk duhënë. Kja pon që ka bo besin një sët, është e kështi shumë e mole. Po kështë pa mërë vlo të i mu qëve me shku të shpia zëjmit? Mjë prej kjo e mërë vlo, kërë nuk nëzirë atë haku? O, djemë të mi, nga një knena, do të më nëllë e me pleqnu punën mirë, e do të me ditë kush ka pas faj, edhe e dhe e keni ditë mirë, se agimi ja kështë lujtë gujnë e meqës a zëjmit. Aja, njësë babë të ashtu një majtë krahin avnisë, fellë, po? Po jo bre birë që s'pi e majtë krahin avnisë heqë, po përfoli që është puna. O vlo, na do të me gubobën qyshtë të mja po, jo më quve me shkuat e kërën vejti. Ale, bro vlo, ani. O vlo, e më në tjemë të mi, nga një knina. Unë e më plakë që tash, që besa dhe se mirë me shnetë. Bada ka mërzina avnimit, tash rëqove dhe te më abonë dhe një mërzi tjetër. Nuk bënë për bërë kështë, edhe ju thash sa mujta, mos bënë i sen pa i thonëme. Mos e bënë edhe një punë pa më vetë, se s'moj e përbalaj mo. O, ndi! O, ndi, o! Hajde, vesel! Mija, shie. Që shie, vesel? Ja, mija, shie, dhe. Mija, bre, mija. Po, ti që shie? Po, në, mija. Qka e një me sobër, jo? Po, i pomanuam, bre, vesel, më mojtë. Po, qka dole ti? Dole, më ka që vazhën e për qatë punë, që shmeja lije krytë. Allah, bre, vesel. Nuk po mëjmë me të thokë kërgjë njëherë, se s'po mëjmë i botë dy djenë me një fjallë. Po hajte hinë amrana njëherë e të në këshyrëm. A zemi më tha, për këtë punë nuk ka ditë kërgjë, djallë e shua e ka vro krynë veti. A zemi më tha, thuj hëmdis, jam gjemë të të përgjithë qështë të ushte për këtë punë. Po vesel, puna një herë për këtë farpune, nuk me i me të do kur fargjevapi. Po jem e një ditë besë më në burë. Po vesel, po dhe me dash me i do besëme, të jetë kur të qyshtë në përpajtuhën. Valla i shpisë që më bëhe djemë të tu që ka gjuna bërë shpisë. Valla i mërë dhe sen, asë në gjanë këmë ditë. Vesh kërë posh besinë në qërë dhe posh dërë në bërë. Po për së të dërë një forë në amë dhe, e më svejdo më bëma e mëllë kje punë.
Ba, cilë sen, ka dha e kiti me fuj pe stani, po mu më ka vro vlau, që shmi a falen e këtë prapunë? O, ba, se ti si rane ki balë, po dhe me ta me vro kur gjëndrit nuk qatë, sen nuk dresh me atë punë. Ba, se më thetë, mu nërë të vrasje, e më shmi a knoqën zemën hasmit. O, besen, mo se që i orë pe ati, nuk po të krejt dur thonë, shko dhe të jazemi, një avë ditë e kibis. Duhet me lirë ty qaj punë, se një avë ditë besë janë shumë pak. Pa folë me djemë, nuk e di që shë lirë ty qaj punë. Mu quë në me a folë. E për tjetër në mu quë djallë jemi mi vra, atëherë që ka bënë më në ti. Që ka qëtë në dritë këtë? Izë në rëburë. Izë pas për mi epizodit. Po, që të handia, o vesel. A zem, 7 dit i ki besa burë. A ve 7 dit, ha? Qysh mërë e bob, 7 dit, që ka t'i thonë kë? Tërës brete, shuji. 7 dit, që kësa hura? Më superzin në punë të leqve ti. Dhe nuk më jakë i besë ma shumë, as nuk më jafua një herë. Se po tutet, më së pojnë e sen djenë pa izin e tina. Valla mërë vesel, që besa as handia heshtet nuk e ko. Handia, du po mërë më mërë vesh me djenë të tina, se nështë handia ta kesharen. E që me bota shë vesel, shta dit ty be kaljojnë sahura. O azen, ta këmë do fjallin, nuk ka më nalë dherit a qësë stëmë këtë punë. Hem zëvët e që përbletë vesel. Për këtë punë që përbëm. A, bre, bom, shumë bre bukë të qilë e bëjës. O, birë, dhe dhëtë me këqyrë e me lirë krytë dhe qyshë kësaj punë. O, qyshë po me dhe bre bukë me lirë krytë, nësot të shumë e dhe me a falë gjokë i bëjëve. Dohet bre birë, se bërë ke kje farpunë e ma, veç me vrasi kështë. O bob, më së përgutë është pak. A grenë, bërë dhe kam besimi. Të lutë na edhe ti më së përpasi besimi. A gimi në ne, e kam pas djallë. E korë nuk ma mërmenja, që ju dy e këni dofë ma shumë sjale. Baba, është të menu, edhe për ju dheve ma gatë pa, mos bjelo për e plejme në tarmën. Nuk shka një jetë a birë kështu, veç me probleme. Ani bo, e menuj ma petë në kitë punë. Mirë është me menu, para se me bodi qka, shpirtin a ka orë me dollë, mërzija nej, mërzik nej, jem ljodh, jem plokë. Së mu ju vi gjithë për masë. Vesh një lutje këmë të ju dy, jërë lutë na. Ma zga bali me bati shka pa e ditëme. Për Bob, a na halot që të të vshejnë me nejta. O birë, veseli, nuk e lenë pa orë me në qitë një gjevop edhe me di që po bëmat. Që gjevop veseli? Po nuk e veseli që e krytë këtë punë. Sva mërmeni. O birë veseli më kanë do fjollën që nuk nolë në kur dhejër të krytë këtë punë. Andi bob, zi ta paska e fjollën, isha Allah e modë. Vëlla që shë një veseli në birë, a i fjollën e monë. Inshallah, Allah, Bob, të shukëm. M
Ma pënia pes nuk ho, ku të shë pa e vro nuk e lë. O mirë, edhe mi vro nuk bon kur gjo. O nuk kom e numja fal krejt. Qysh me maja fal, po që e të fuj për vo? O besim, nga knina, edhe një herë nëse desh për shpije pa izin teme, në qitë shpijma mos u kthe. Ani bravo, ja falim me një kusht. Për shfar kusht i e të full të asho dirë? Ja morëm orën të livovët atje edhe morën të shpoti. O birë, kjo be vjen si pjashesën gjokën në agimit. Po bob, mirë kështu, bob. Heve bre që më këni bot dytë, jesë përkom për jamaj. Që nuk i morën bob që tu, nuk ja foli. Po shumë janë do marë birë. Ja nuk janë bob shumë, se na ka bravo vlogën. Që edhe diçka. Edhe ka tunë me shuaj për një mujtet, se nuk me i dashon ato të mundësin dhe për ka tunë, se demo. Po që ka jetë folë, birë? Ku ka me shuaj për shpiz dhe? A, Bob, kitë punë duf me menuaj para se me vra. Mire ka, Bob, lo. Heo, bre, birë që më gini pështej për zidi. Po, toke malë kina bëdë. As toka e as mali i azimet së ka na vynë kërgjë. Na vynë, Bob, që shërë. O, birë, duhet me hiqë kajten. E nuk bërë me marë ato që nuk të kënë. Se nuk bërë me gëzu as ato që ju të kënë. Që shi ondi? Po që më ta për vesër? Mirë, mirë. Po ti që shi? Mirë, mirë imi. Unë e la petë. Me të vetë që shmi a lidhë këtë që saj punë me azejme. Po vesër, djemë të mirë ka një kështë. Po falë, azejme ka thonë që është dëmi për gjitha. Orën të livodhe. Edhe molin të shpoti, do të më në dhonë. Për mja folë qokë. O, hëndi, shumër për një gjakë, kështë nuk të të mune. Vesel, unë në rrëshët nuk po mëj, pojtë e djemë për mëja volë. Mu po më doke të shumë, po këshirëm, mu ishë një poshë shpo të njërë. O, bo, harrove me kalëzu që kanë mi shua ta ka të mune për një mujtët. O, hëndi, që ka përte të këtjallit? Vesel, se harrova me t'kallëzo. Azej me t'thoj, për një mujt dit, do t'me lëshu ka të mënë. O, ndi, ju i tokë pëtë ishme e forë një jetit, po pëtë ishme një për zxodhe, mos për rënë e shumë. Që aty ku derë dhe t'gjokën që t'ka tënë, nuk ka vend për që të dy familje. Pra azej me nështë ma mirë, me lëshu ka të mënë në me jetë. Qitonë, ku nuk u pri për i teje, se ku nuk e këdosht ku je. O vesel, a të me kry këtë puna jo, edhe nga knina. Thoja zemit, që shtu të takon t'y kje farë punë. E mos i dhe që t'ka thohë Hamdi e që shtu. O Hamdi, shumë më kjera në me këtë punë. Unë e përshkoj për e thama zemit, e mu më vo izë. Hajde izë pas për me epizodit. Thank you.
Ta më rëve sel. Shumë për mbi ka me jep. Veç edhe shvirtin me jalon. Molin, tuken, plus hënes likatuni me dal. Ku ka bova kli kështë më rëbur. Po që është të kanë, azen, s'ke mutje ta. E më rëve sel. Unë për jalon, tuken e molin. Po, qysh me dollë për katune e me lëshur shpinë teme? A zem, ma mirë me dollë për katunit, se mo, rahatin me së dy familje nuk ka mo. Edhe se zvonë të dojra për e timit. Ploka kur nuk shërëvët, ma mirë me dollë për katunit. Hajë i shodha vesel. Po shkote handia e thuj handisë. A zemi po të jep tukën me malë, edhe për qokat unën. Se unë e kam një djollë të hasretit. E me boba kia mi ndohë diçka nuk muje përbadaj. Vë bob, nësi ka gutë është pak? Jo bre birë, një gutë të maheret e ke bo këtohen. Ta shë boba e diçka banë. O burra, me seram tom me një guj, a zemi papajtan, me dhonën arën, molen, edhe me shunën për një mujë katunën, u arkua që me drëtu bushtën ka hëniku, jo, mes vete. Burra, zdojme hupën asit da kek, që nën kom të azgatun dërën njënë tjetër, dërën apajtimit. Onde, zga t'ja zemi dhe në pajtimit. A zem, falë kohë gjokë i djonit. Kohë shva që bordë, onde. Falë kohë gjokë i djonit. Për hajë kohët. Falë kohë gjokë i djonit. Për hajë kohët. Për hajë kohët. Për hajë kohët. Kohë shva që bordë, onde.